ajo që na ujna me poshtë që arratisja e këtyre njerëzve është bëu vetëm për shkak se janë këtu gjithë popullistë të Kosovës se të kanë mri me jetu dhe mi zbulu këto struktura. Pra, ajo që duhet më kuptu është që na në veriun e Kosovës jemi të trajtu vetëm vrasjen Oliver Ivanovicit, dërsa i kemi ma shumë se 20 vrasje të cilat gjithmonë kanë pas një mesazh politik atje. Gjithmonë kanë pas mesazhin ose me jetu shqiptarët me jetu atje, ose me jetu shtrirën e rendit të ligjit, ose me myt opozitën e cila është kriju mrena komunitetit sërë. Qysh është tut rendi dhe ligjit? Jënë vro polis të Uleksit, jënë vro doganjer të Uleksit, jënë vro polis të Kosovës. Qysh është tut siguria? Jënë sulmu këfori, jënë vro këfori, jënë vro polis të unë mikut. Qysh është tut politikant? O vro Ivanovici, jënë vro njerës të tjertë të cilë kanë guzu me folja tjertë. Qysh janë tut shqiptart, janë tut prej pritave në urën e ibrit e deri te vrasjet. Pra, nuk e kanë pas problem me vrarë për me i tut njerëzit. Edhe tentativat e tanëshme për me shtri rendin edhe ligjin në veriun e Kosovës e kanë të njëjtin sulm. E para, një sulmi medial, edhe hapësira mediale ku çdo operacion i policisë atje është përkthy në sulm kundër serbëve. Pra, pa e marë parasysh ku kënë e kanë godit, kemi pas operacionet policisë për me arrestu shqiptarë në veri, për me shkatru njerëz dhe kontrabandes shqiptarë, edhe sërë për ndalë dhe në gjujt me Molotova, me Kalashnikova, me policinë e Kosovës, sepse struktura atje e kanë mbrojt edhe bashkëpunimin kriminal me disë sërbë dhe shqiptarëve. Edhe dere në momentin ku na, nuk e kuptojmë që e strukturë ka bashkëpunu me rjetët kriminale shqiptare, na nuk kemi me mri me luftu këtë element. A shësët, shpres me uzbulu kjo rast, është bukur problematike. Për deri sa, nuk e kemi së qarimin publik. Cilat janë pikpyetit të uja në raport me hetimin që e kemi Kozhanin për rrët pare ekskluzive shqiplet për këtë? Pra, e thash, nuk dyshoj në punën e Kozhanit dhe njësi së krimë vë tronda. Mirë po problemet janë të njësi të tjera. Pra, kur shefi operatives ati, që ka qenë, i emrum atje, është i përfshim në rast, kur ish shefi njësi speciale, na del tash që është i përfshim bashkë me Milan Radjëgjëshqin, edhe ka qenë i përfshim në rastin Bojnska, kur njerëzit e policisë të Kosovës e kanë leju ato marratis për pikës kufitare dhe janë rikëthy prapë në punë, edhe veç e kanë shumë policinë kur kanë dashtë vetë, këto e në probleme strukturore. Pra të cilat, na duhet me i trajtu. Kush i ka e mru këta njerës? Kush i ka toli? Mru këta njerës? Kur njerësit në prokurit shtetit, prej prokurorit shtetit, kalon bëhet avokat i pagun prej qeverisë të Serbis, me pare të strukturave paralele, kur prej prokurorit shtetit, kalon edhe bëhet avokat i njerit të dyshin për kontrabond, këto jënë probleme serioze të cilat na duhet mjëllon përgjigje prej anës tonë institucionali. Pra, a bon, mos shkojna, heq me fajsu vëjqishin, të këshyrën kush e ka mundësu që të ambjent, që këta njerëz me vepru, që këta njerëz me pas veprimtarina në këtë drejtim. Pa marë parasysh, a ne është një struktur tjetër e cila rafshin dërkomtari që është mu thjesht mu trajtu dhe mu argumentu. Elementet e tjera të cilat duhet mu përmend po ashtu në këtë rast. Tymi cili është vendos në këtë rast, bomja ka që madhe publike, normalisht vjen për indikimit politik të këti njeriu. Mirë po menaj që nasi shështëni du të më ullë dhe më hy listës e vrasjeve në veriun e Kosovës, edhe me i trajtu se cëllën seriosisht, edhe i dyta, shteti i Kosovës du të më janis me investu bukur shumë pare dhe bukur shumë resurse për me i zbardhë këto incidente. Për shkak se mos zbardhë e këtynu incidenteve, ka me leju këtë strukture cila e ka mundësu kryrë në këtynu e krime me qenë edhe në pushtet, edhe me pas ndikim, edhe me kontrolu bukur shumë edhe strukturat e sigurisë, po edhe me kontrolu shumë biznesë dhe shumë pare të cilat qarkullojnë venin tonë.